se kam ardhur në këtë jetë. Krijimi i gjithsisë. Këtë përgjithësi, me çdo gjë që gjendet në të, qije, tok, yje, orbita, dete, pem, kafsh, e krijoi Zoti prej asgjëje. Fuqiploti ka thonë: "Thuaj, vallë, a me të vërtetë ju e mohoni atë, i cili e ka krijuar tokën në 2 ditë, dhe sa joni zota të barabartë me atë? Ai është Zoti i botëve." A i kryojnë tokë malet vishme, në lart, të palëvishme, që ngrien lartë, e bekoj atë dhe përcaktoj në të funizimin për banorët e saj me mas për katër ditë. Ky është shpjegimi për të gjitha ta që pyesin. Pastaj, a i ju këthy qelit që ishte në gjëndje mjekullie e i tha ati dhe tokës. E janë i të dy me hire e me pahire. Ata u përgjigjen, erdhe me gjithë dëshirë e dëbindur, A i kryoj 7 qiej në 2 dit, edhe shdo qeli, i caktoj dhe tyre dhe ti. Qelin më të afërm, ne e zbukurua me yjet shkëllqyër dhe i vumëroja. Kjo është urdhri urdhërit plotfuqishmit dhe të gjithdishmit. Kuran 21, 19. Po ashtu, i lavdishmi ka thënë. A nuk e din jo besimtarët se qiej të toka ishin bashkë si një tërë? Pastaj ne i ndamë dhe ujnë e bëmbas të jetës së qdo gjallese, atëhere a nuk do të besojnë. Dhe në tokë ne kemi vënë male të paluhatshme, që ajo toka të mos lëkundet. Në to, male kemi bërë luginë e rukë të gjëra për të kaluar në përto, që ato të din të orientohen, dhe qilin e kemi bërë si një mbulestës sigurët. Me gjitha të, Ata u kthejnë shpinën shenjave që këto objekte tregojnë. regojnë. Kuran 21.30.32 Këtë gjithësie ka kryuar zoti me aqë shumë urtësi, sa nuk numëron do. Urtësit thella dhe argumentet e mahnitshme janë të pa në shdo pjesë të kosmosit. Do të mjafton të një shenjë të meditohej edhe të përfundosh për plot habi. Ja, shiko krimtarin e mahnitshme të zotit të këpimët. Ska gjeth rënja po fryt, vesh se e lënjëri unë hapur. E mëndja njërzore, nuk i kap do të gjitha dobit dhe oltësirat e tyre. Shikot e kërridat e ujt, ndër rënjët e hola e të dopta, të cilat gati sa nuk dukem fare, për vesh se me një vështrim, me ngulmë, po si vale përfithin ujnë prej posht lart, e pastaj a i uj, shpëndajt me masët të duhur në përënjë, që tutjet të qahet, r e degzohet ajo bim. Pa shikohet edhe se si prej një sythi, shartohen pëmët, e pastaj kalojnë në gjëndjet të ndryshme, po si kur fetusi, aty ku ne nuk e shojmë. Shikohet drurin e zhveshur, se si zoti edhe kryu e si isaj, i e veshjen edhe bukurin mahnitse, në përmjet gjetheve, të cilat pastaj bëhen buloj për të edhe frutët dhe saj për të arruajtur gjatë periudhës së pjellë shmëris për të ftotit dhe së mundjeve. E pastaj, ky zot i funizon ato fryte e rëjnë me funizimin e duhur, me të cilin ato ushqehen, një loj si që ushqehet foshnja me qumshtin e në nësësaj. Një loj si që ushqehet foshnja me qumshtin e në nësësaj. Pasta, e pastaj, taj, Zoti i pemës e mbashton dhe e zhvillon atë, e kur ajo të drejtohet e të përfundoj procesi i saj, i nxjerr të vegjëlit të saj ato frutat këndshme e të buta nga trupi i saj i vrajsh dhe i fort. E ti, nëse e vrojton tokën, se si është kryuar, do të kuptosh se ajo është argumenti më i madhë që dëshmon për kryuesin edhe shpiksin e saj. E kryoj të bukur, e bëri shtrat, edhe në nështroj për robrit e ti. Nga aty, dalim funizimet, funizimet dhe ushqimet e tyre, aty bëri i rrug që ata në përto të kalojnë për nevoja dhe lëvizjet që kanë, e forcoj tokën me kodra e male, që të shërben si shtylla, që e të mos lëviz, e të mos lëkundet. Hapsire e saj, e bërit të gjërë, e rafshoj dhe e bërit mjaftueshme për njerëzit, qofë kur janë të gjallë në bitok, apo kur të vtesin, duke i përfshirë ajo në brëndësin e vetë. Pra, si përfaqa e saj, është vënd banimi të gjallëve, kurse brëndësia e saj për të vdekurit. Pastaj shiko hapsirat qëllore, me qka ka në to, djel, hën, yje, galaktika, edhe vërëto se si ndodhë rotullimi i sistemuar, edhe si ndryshojnë ditët, netët, stinët, nëzëtësia e fëtëtësia, dhe se si krijesat e këti planeti përfitojnë nga i gjithë këj funksionalitet preqis. Pastaj me në krijimin e qelit edhe vështroja atë herë pas herë, qeli me gjërsin, lartësin edhe stabilitetin e ti, është prej argumenteve më madhështore. Nën në të nuk ka ndonjë shtyllë, sikurse as mbi të nuk ka ndonjë lidhse, mirëpo ajo që ndron dhe rrim me fuqinë e Zotit, i cili i mban qiellin të tokën që të mos bien. E pas një vrojtimi e rëgjithsis, do të shosh se si pjesët e saj janë të për bukuri e të sistemuara mahnitëshëm, e kjo të regon për fuqinë absolute, për sosurin e diturisë dhe për kryeshmërin, e urtësis që ka kryu si i saj. Kozmos i një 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 shtëpjet nëndërtuar e të kompletuar, ku që e është kulmi i saj, e to ka shtrat e vënd i shesht e stabil për qëndrim, kurse djeli e hëna janë si kurse dy fenerë që ndriqojnë, ndërsa yjet janë si lampa, bukuria e të cilave shërben edhe si tregues i shtektarit, ndërka ishë perlat edhe mineralet e deponuar në tokë, po si kur zahiret të motjet. Çdo gjë është në vendin e duhur. Bimët shfrytëzohen për çfarë na duhen, e kafshët për interesa të ndryshme, disa për ngarkime të transport, disa për mielje, disa për ushqim. Për disa ve marrim edhe rrobat, e disa na bëjnë roje. E këtu njeriu ju dha detyrën e mbretit që të mbashtoj me veprat dhe urdhrat e tij. Nëse mediton thellë në këtë gjithsi, qoftë si tërsi apo në ndonjë pjesë të saj, do të përfundosh plot e për plot me habi. E si kur të ndalesh pak për një shurtim të thellë, të bëhesh objektive dhe të flagësh rrobërinë e epshit dhe pasimit çorrazi, do të arrish tek një bindje palëkundshme, se kjo gjësi është e krijuar gjëgjësisht, e ka krijuar një i urtë një i fuqishëm, e i gjithdishëm, i cili e ka formësuar në formën më të mirë dhe e ka sistemuar në sistemin më të përkryer. Po ashtu, do të bindesh se eksistenca e dy kryuesve është e pamundshme, mundshme, nga se është vetëm një zot e nuk ka tjetër përveç ti, e si kur të kishte në qie e në tokë ndo një zot tjetër përveç Allahut, ato do të shkateroheshin, do të prishej sistemi i tyre dhe do të dilin i ashërbim. E nëse ke ngullur këm që kërimin të mosja përshkrua shkryuesit, atër që farë më thua për rotën hidraulike e cila në një lumë është instaluar e aktivizuar me përpikëmëri, me aparaturë e teknik të veçantë, ku nuk shendo një mangësi a defekt, qoftë në vetë lëndën e paisjes, apo në pamjen e saj dhe prej aty, është vën në punë të uis pëmët e një kopështit të madhë, ku egziston një përkujdesje e interesimi veçantë për ato pëmë frutat e të cilave vilen me kohë dhe kushdo lloj shpërndahet sipas nevojës e kërkesës. A mund të jetë ky proces e mekanizëm në atë vend i rastishëm pa ndonjë prodhues, përzgjedhës e kontrollues? Tër ato, si rrota hidraulike, por edhe kopshti janë gjendur aty aksidentalisht, pa ndonjë ndëryrje dhe kontroll të dikujt. Eshe, shtë thot mëndja, qëfar përgjigje të jep ajo për këtë? çka të jap të kuptosh edhe kjo